bërë shkollim ushtarak, kemi bërë dhe shkollim në aspektin e mjekësisë ligjore, do të thotë plagëve, trajtimit e tjera. Dhe unë e pash një që kishte një plagë në qafë, kishte gjak. Po thuhet se ka marrë predha e snajperi, 14 mm. E dini çfarë bën ajo kur të merr në qafë? Ta heq komplet kukën. A po kupton? Pra, nuk po duhet më shumë detaje, por janë gjitha këto indikacione që po më qojnë të dyshimi bazuar. Që? Se ka qenë një skenar i koordinuar, i sinkronizuar, i të gjithë akterve të involvuar në dialogun për Kosovën, që unë e kam cilësu dishtim dhe kam kërkuar hetim të inteligencës amerikanë dhe kongresit amerikanë. Po pse? Për çfarë e intereson? Pse do të duhej, si pas mendimi tim dhe vlerësimit tjetë i tjilë? Njëherë, të bletë kohë në mos zbatimin e asociacionit, i cili qeverinë e Kosovës e nxjerr jashtë zotimeve që ka marrë dhe në aspektin vot e then para elektoratit i vet. Dy, rehabilitimi i diplomatëve Lajçak e Borel, edhe zotit Eskobar, që po përmbyllin karrierën sa i përket procesit të ndërmjetësimit, pa arritur asë një sukses diplomatik në raport me Kosovën. Pra, bile-bile kanë dështuar tërësisht procesin, sepse kanë sjellur nga marrëveshja All in One në një marrëveshje të hapur, që tani ka sjell, do të na prodhoj vetëm konflikt dhe asnjësi ta stabilizoj, sepse është heshtë njëja dhe u fut asociacioni si kush për të ecur përpara.